Urime të përzemërta për festën e Shënkollit. Shajti Nikoll, lutu Zotit për familje tona dhe popullin ton shqiptar. Sa herë keni dëgjuar njerëzit ka urojnë njëri tjetrit natën e Shënkollit? Ju ruajt Shënkolli familjen. Kjo natë e shenjtë ju ndihmoft. Gëzuar festa e këti shenjtit e mall. Kur kon kem fëmi, festa e Shënkollit ka kënë dita ime e preferuar. Shumë dit para festës, filloja me numrua se kur do të vi i 60-tor me festua festën me miq. Qosha shumë heret në nate, me sjell një zjarë për likun e Shënkollit e me pjek për miq. Risha ka 6 orë të e sjell për likun, por kur ma ljuvdote dikush punën, atër gëzohësha shumë. Kjo ditë gjithmonë shumë me ka gëzua, por kush ka kenë Shënkolli nuk kom ditë, se nuk ka pas kush më ma tregua historinë e ti. Prandaj, do të tregoj pak historinë nga jetë e ti, për ata që dëshirojnë të dinë ma shumë për jetën e këti shenjtit e malë. Tregimi jetësor i Shën Nikollës e Mira është histori fort tërheqëse dhe mrekullueshme. Fama e tij është universale. Emri Nikolaos vjen nga fjalët greke, Nike, fitoria, dhe Laos, populli. Me përkthye fjalë për fjalë, don me tha fitoria e popullit. Nikolla lindi gjatë shekullit e tretë në fshatin Patara në Azinë e Vogël, diku rreth vitit 280. Në atë kohë ajo zonë ishte greke, e sot gjendet në bregdetin jugor të Turqisë. Thellanat historike për jetën e tij janë të pakta, por kemi shumë tradita për mrekullitë e bamirësitë e tij, qysh se ka e kanë i ri. Sipas këtyre traditave, folet se prindërit e Nikollës ishën të pasur dhe të devotshëm. Atëherë, filluan të rritin ata si një krishterë të devotshëm. Mjerisht, prindërit i vdiqën një epidemi, dërsa Nikolla ishte ende i ri. Atër agja i ti, u peshkvi i Patares, e mori në kujdesin e ti me rrit, por edhe me ullzua në besim të krishterë. Kur rrit, Nikolla u ba murg në një mënestir të themeluar nga agja i ti. Si murg Nikolla shpresonte për një jetë të vetmuar në paqje, por një natë, Nikolla androj që Jezusi i la një kopje të ungjive, dërsa Maria nëna e Zotit Jezus i vendosi një omforiz që është veshja dalluese e një peshkvi dhe simbol i autoritetit të ti shpirtnor dhe kishtar. Atëherë, Nikolla përjetoj në zemër se Jezusi i tha se në vend të jetë një murgi vetmuar, ai duhet të punoj në mesin e njerëzve. E të vërtet, ai dëgjoj këshillin e Jezusit e filloj me punua mes njerëzve me gjithë zemër, duke ju shpal lajmin e gëzuar të Zotit Jezus dhe të ju ndimua të varfërve. Gjatë priftërisë të ti, kryu peshkvi i Mira në lici i vdiq, dhe komiteti përgjegjës për zgjelljen e pasalsit e ti nuk mund të arrinte në një marveshje se kush do të zëvendësoj. Kështu që ata vendosën të agjurojnë dhe të lutjen për ndryqim. Thuhet atër se një engjëll i Zotit ju shfaq u peshkvit kryesues dhe i tha ti të zgjillte një njeri të quajtur Nikolla, i cili do të ishte i pari që do të mrinte heret në kish për lutjet e mëngjesit. Dhe në të vërtet, i pari njeri që mrinin në lutje kje Nikolla. Dhe kështu u ba u peshkvi i Mira. Si djali i ri, Nikolla u ba u peshkvi në Mira se Zoti kishte një plan të mall për jetën e tij. Së shpejti, u peshkvi Nikolla u ba i njohur në të gjithë vendin për bujarinë e tij ndaj tyre në nevojë dhe për dashurinë e tij për fëmijë. Duke ju bindur fjalëve të Jezusit, të cilat ja thot djaloshit të pasur në Ungjillin e Mateut. Nëse do të jesh i përsosur, shko, shiç ka ke, falju skamnorve,
e ke për të pasur thesar në qiell, pastaj eja e me ndiq mua. Nikola përdori tërë trashëgimin e ti për të ndihmuar nevojtarë të smurt dhe ata të cilit ishin në vuajtje të ndryshme. Bigjiçka, Nikola kuptonte se bujaria dhe bemirësia nuk mjafton nëse njeriu nuk e njeh dhe nuk e zbaton të vërtetën. E për të zbatuar të vërtetën, njeriu duhet me vuajtu shumë në dorën e atyre që kundërshtojnë të vërtetën. Nikola dëshmonte dhe alluronte atin e Zotit tonë Jezu Krishtit, por hynitë vjetra nuk ishte lehtë me largua nga ata në pushtet, dhe ata të cilë djekshin hynin e rreme, u shkaktotin përsekutim të mall të krishterëve të asaj kohë. Në vitin 303, pas lindjes së Krishtit, perëndori Diokleciani drejtoi për ndjekjen e të krishterëve. Dhe pasi Nikola ishte krye prifti i krishterve apo krye u peshkvi të këti qyteti, dhe predikoj të vërtetat e besimit me një pushtet të shenjt, Nikola u kap nga magistratet, u torturua, atëre lillën me zinxhir, dhe ke hjellur në burg me shumë të krishter të tjerë. Në burg vuajti shumë, e rrahshin vazhdimisht derisa vartet i hapshin dhe i shifej mishi gjallë. Kjo gjendje zgjati për shumë kohë, deri me ediktin e Milanos në vitin 313, kur perëndori Konstantin urlëroi ndërprerjen e të gjithë përsekutimeve të kishës dhe të krishterët u liruan nga burgjet. Ata që i mbijetuan spastrimeve të Dioklecianit u quajtën rrafyës, sepse nuk u dorëzuan në arvujtjet, por fenin Jezusin si Zot derë në fund. Kur u peshkvi Nikola dolin nga burgu, turmat i than, Nikol, rëfyesi, e galdoshin me shumë gëzim, e prap bërtiqin, Nikol, rëfyesi. E boshin këta, se ky kishte ndërhyrë në emër të burgosurve me akuzat e padrejta, le kërkonte në mënyrë aktive të ndimonte popullin e tij të bientonte të vuajtjet që u kishin shkaktuar gjatë mbretërimit e Diokletianit, por gjithashtu edhe Maximinianit. Si gjithmonë, ku njeriu shpëtohet nga armiku i jashëm, betejë fillon kundër armikut të brendshëm. Pasi Konstantini legalizoi krishterimin e perëndorinë romake, se shpejti lindi polemika ariane. Në vitin 325, perëndori Konstantin mbylli këshillin e Nicea, të cilin e njofim si këshilli i parë ekumenik. Ma shumë se 300 u peshkvi kjenë bashkua nga gjithë bota e krishter për të debatuar binatyren e trinisë së shenjtë. Ishte një nga pyetjet më të mëdha teologjike të hershme të kishës. Ariusi, një prift nga Egjipti, po mësonte se Jezusi biri i hyjt atë nuk ishte i barabart me hyjn atë. Nikola ishte një nga upeshkvit që ndoqi këshillin e parë ekumenik në Nicea, kje i thirur për të zgjellur polemikat. Ariusi argumentoi me forcë të madhe dhe qëndroi në bindjen e tij ty e me predikua se personi i dytë i trinisë shenjtë nuk ishte i barabart me atin, por ishte i subordinuam, do në me tha, ma i ullët në grad, në autoritetin, ose më rëndësi më të vogël se ati. Krishti nuk është Zot, tha Arius, a janë shkriese e parë dhe ma e lartësuar. U peshkvit e dëgjuan me respekt, por Nikola u shqetsua gjithë një ma shumë. Ma në fund, ai nuk mund të duron të ma, se beson të se Arius po sulmon besimin thelpsor të natyres e Jezusit. Vet Nikola beson të se Jezusi është homousion, që është një term teologjik i krishter që shpalë se Jezusi është i njëjt në qenje ose i njëjt në thelp me hyjn atë. Kur Ariusi i mohoj të gjithë të vërtetat që ju prezentuan
le vazhdoj me bindjen e ti. Nikola fort i zemruar, unë grit në kamp, lem me shpejtësi eci për mes lomes ku ishin bashkuar. Atëherë, me forcë të male, ja futi Ariusit shupjak në përftyrë. U peshk vitjerë që ishin të pranishëm u tronditën. Ishte pa besueshme që një u peshkëv të humb kontrolin le të jetë aq kokfort në një asamble kaq soleme. Atër ata e sola Nikolën të Konstantini, por a ju tha që ele pse ishte e pa liqme që dikush me ra shupljak një njeri tjetër, në këtë rast, vet u peshkvit duhet të përcaktojnë dënimin. Atër, u peshkvit e zhveshën Nikolën nga robët e u peshkvisë ti, e lillën me zinxhirë le hollën e burg. Kjo do të mante Nikolën ljarë takimit. Atër menduan, kur shillit të përfundoj, do të merret një vendim përfundimtar për të ardhmen e ti. Nikola u tërperua lë u lut për falje, më gjëse nuk u tërhoq në besimin e ti se Krishti është Zot, por gjatë natës, Jezusi u shfaq Nikolës le pyti, pse je në burg? Për shkak të dashurisime për ty, ju përgjigj Nikola. Pasta Jezusi la Nikolës librin e ungjive, atër në paqe Nikola studioj shkrimet e shenjta për pjesën tjetër të natës. Kur ojtari hyri në mëngjes, gjeti zinxhir të lirshëm në tokë, lë Nikolën të veshur me robë të upeshkvit duke lexuar në heshtje shkrimin shenjtë. Kur i than Konstantinit për këtë çështje, perëndori kërkoi që Nikola të lirohet, lë ai u rikthye plotësisht në shërbesën e tij si upeshkvi i myra. Ndoshta nga kjo histori e li tradita që Shënkolli do të rrahë shupljak fëmijët e këshi dhe do të japë shpërblim fëmijëve të mirë. Reputacioni i Nikolës për bamirësi vazhdoi gjatë gjithë jetës tij. Gjithashtu, pati një reputacion për drejtësinë dhe për mbrojtjen e të vërtetës. Një histori për Nikolën na tregon se ndërsa vizitonte një zonë të lartë, mori një lajm se sudimtari i myra kishte dënuar tre burrat e pafajshëm me vdekje. Nikola nxitoi të shpia me shumë qvejtësi, le mbriti në kohë për të ndërhyrë fizikisht në ekzekutimin e tyre. Kur brinin e vend të ekzekutimit, ja rëmbeu shpatën ekzekutuesit nga dora le helin e tokë. Atër urlëroj njerëzit e dënuar të qiliroheshin nga prangat le shkuon të lirë. Pas një jetë të mbushur me hirë të Zotit, Nikola vdiq me 60 orë, për ata ne kremtojmë festën e tij në këtë ditë. Pas vdekjes, ai u varros në katedralin e tij në Myra. Kulti e famë e tij u përhap me shpejtësi në të gjithë Azinë e vogël. Vetëm në shekullin 4, në Konstantinopoj, ju kushtuan 25 kisha, le nisën të organizohen shtektimet të varre i ti, ku filluan të nolin shumë mrekulli. Nga kohët e lashta, Nikola ka qenë dërshëtrit më të nderuam. Gjatë shekullit e 6, fama e këtij shenjti u rrit fort, le shumë njerëz në lindje filluan me nderua e me lut shenjtin që të lutet për ta. Në shekullin e 9, biografia e tij u përhap në perëndim, lënderi për këtë shenjt u rrit shumë në krejt Evropën. 7 shekuj mas vdekjes e tij, musliman pushtuan myra, por trupi Nikolës u dërgua në mënyrë të befasueshme në Bari, Itali. Sipas tregimeve, 72 marinare bareze pasi zbarkuan në Azinë e vogël, arritën tek varri i Shënkollit, ja morën me nderim të thellë eshtrat dhe me natmaj
1987, u kthyen në Bari, të pritur si triumfuos se nuk janë eshtrat e shenjtit të përlosën. Pra ta disoa zonat e tokës sonë shqiptare, e ljusin Shënkoll Majin, se është për vjetori ish për ngulljes e eshtrave të ti në Bari, ku shenjti u shpal me njëherë pajtor i këti qytetit. Pas një qëndrimi të shkurtër në një kishë të qytetit, reliket e shenjtit u vendosën nga Papa Urban i II përfundimisht në kriptën e pregaditur pranë bazilikës që ngrit bito. Që nga ajo kohë, Shën Nikolla është nderuar në mënyrë universale. Për shembull, në shekujt e mesëm, ai ishte shenjti që përshkruhet më shpesh në art. Vetëm Vigjëresha Marie nderohej në atë kohë më shumë se ky shajt. Por atëherë vijnë ashtu të quajtur reformat protestante që fillojnë me vitin 1517. Si kur musliman shkatruan ikonat le artin, aty ku pushtuan, e le protestant ishin kundra derimit e shenjtërve le përshkrimit e tyre në art. Luther i holli poshtë ditë të shenjtërve, duke besuar se ato ishin të ndëtuara bi legjenda. Në Gjermani, Luther zavendsoj ditën e Shën Nikollës me një fest të Krishtit fëmi, ose Christkindl, për ironi, Christkringle, i cili rjell nga festa e Krishtit fëmi, bëhet një emër tjetër për Shën Nikollën. Tash një pyetje që shumë kanë intereson, por lë konfuzon është, se si kemi mri nga Shën Nikolla të Santa Claus. Çfarë lidhje ka Shën Nikolli me Santën? Kjo prap ka ma shumë lidhje me protestantizm se me histori të Shën Nikollit. Bas viti 1517, kulti i Shën Nikollës filloi me u zhduk në Evropën protestante, me përjashtim të një vendi, Hollandës. Puritant, që janë një deg e protestanizmit, mendoshin se besojnë në krishtenim të pastër, pa nderim të shenjtërve, le celebrim të festave kishin zhduk nderimin për Shën Nikollën. Por, gjithashtu, kishin ndaluar krejt e le festën e krishtlindjes. Por, holandezët e mbajtën traditën e Shën Nikollit, le solën këtë tradit me vete në botën e re, do në me tha kur mrin në New York në Amerikë. Në Holland, forme emrit të Shën Nikollës kishte arrit me kenë Sinterklaas, do në me tha nga emri shenjt Nikolaus. Luteri e shëndron në Christkringle, me celebrua Krishtin fëmi në Krishtlindje. Atër holandezët kishën përkëthu e formën e emrit e ti në gjuhën tyre Sinterklaas, le sot kemi Santa Claus. Në këtë mënyrë, Shën Nikolla arriti me kenë Santa Claus. Lësot shumë njerës habitën kur zbulojnë se Santa Claus ka kenë një person i vërtet i cili ka lurua jetën, Jezu Krishtit, për shërbim të popullit e Zotit. Shumë veprime që ne i përshtatim sot, Santa Claus nuk janë reale, por shumë nga to gjenë burimin në jetën e Shën Nikollës i cili ka bënë bamirësi, lemrekulli. Për shembull, pse presin fëmia për llurata natën e Krishtlindjes? E bojnë ta se Shën Nikolli ju ka ndihmua njerëzve në nevojë e ka llurua llurata të varfërve. Një nga tregimet më të famshme nga jeta e Shën Nikollës është historia kur ai shpëtoi tri vajza nga prostitucioni duke lënë babës të tyre tri çanta ari me vlerë të nevojshme që ato të martoheshin me nderë në një familje të mirë. A i holi çantat për mes një dritare të hapur një nga një. E bani këta në fshehtësi, le ato zbritën brenda çarapve të lënë për të tha prano gjakut.
Pas dy herve të para që vajzat e ti gjetë të çanta, ari, brenda çarapve të tyre, baba i tyre që ndroj fshehun për të zbuluar se kush po i ndimonte. Kur atë natë një qes prej ari u hol, mrenda, baba i vajzave nxitoi jashtë dhe zbuloi se kjo bamirësi po kryhej nga shën Nikola. Të frëmzuar nga kjo traditë, e shumë tradita tjera nga bëmirësia e shënkollit, në shekullin 12, murgeshat filluan të linin fshehtazi, lurata, paraderet e fmive të varfër, natën e festës e shën Nikolës. Lëse shpejti, praktika e lurimit e luratave në emrin e ti u përhap në pjesën më të madhe të Evropës. Kur protestantë zëvendësuan Shën Nikolën me Jezusin fëmijë, ose Christkindl, siç njihej në gjermanisht, në shumë tradita nuk kishte më Shënkolli i cili përhapte llurata, por Krishti fëmijë përhapte llurata për Krishtlindje. Por, së shpejti, shumë tradita u zhvilluan se Krishti fëmijë do të kishte nevojë për një ndihmës për të mbajtur të gjithë këto llurata, le me nda natën e Krishtlindjes, le filloj një tradit e re të Shën Nikolas si dimësit e Krishtit. Në realitet, Shën Nikola le të gjithë shetrit janë dimësit e Krishtit, le shërptort e ti ma të besnik. Tash, kur ti pyës dikush fëmin tuaj, a besoni në Santa Claus? Mësoni ata me tha, po, besojmë në një upeshk fshejt të krishter, që u presukutua lë u burgos për shpaljen e besimit në Jezu Krishtin Zot të vërtet, lë njeri të vërtet, në kohë kur ishte shumë rrezik me shpal këtë besim. Mësoni fëmin, kur të mendojnë për Santa Claus, të mendojnë për dikën që kishte një zemër të ndjeshme baritore dhe të kujdeshme për grigjen të cilën Zoti ja ki besua me u kujdes për ta. Të mendojnë për dika që siguroi mbështetje dhe mbrojtje për fëmijët, të doptit dhe të varfrit, të pafuqishmit dhe viktimat e të padrejtësisë. Të mendojnë për dika me një pasion të mall për pastërtin doktrinore, për dikan që luftoi fort kundra heretikve të cilit dëshironin me mashtruar identitetin e vërtet të Krishtit. Së fundi, të mendojnë për dikan që të vetmin qëllim në jetë kishte të drejton të njerëzit të Jezus i Zot. Shpresojmë se lutjet e ti do ta drejtojnë popullin ton shqiptar me ju kthye Zotit ton Jezus. Ndoshta mundemi me thanë se Shënkolli nderohet sot ma shumë në popullin shqiptar se në çdo kom tjetër. Familjet tona e le bashkohen le celebrojnë këtë fest. Femija jon e le mësohen se kush është shenjti i vërtet. Për shembull, në kishën e Shënpalit në Detroit bashkohen shumë fëmijë me celebrua jetën e shenjtit e vërtet çdo vjet. Rënoft Krishti Zot le populli shqiptar, le lutjet e Shënkollit të prezentohen në fronin qellor për ne. Amen.